ndahet nga jeta bashkëshortja e sekretarit të parë të Partisë Komuniste, ish antarit të byros, prej vitesh vuante nga një sëmundje rëndë që nuk e mposhti dot. Bashkëshortja ish antarit të byros politike të Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë, Muaslani, është ndar nga jeta. 74 vjeçaria Lumni Aslani ka vuajtur prej vitesh nga një sëmundje rëndë në gjendje paralize. Bashkëshorti i saj Muaslani ka punuar shumë vite si sekretar i parë i Partisë Komuniste i rrethi Durrës.